Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 270 persona të dyshuar COVID-19. Nga rezultatet e testimeve, janë konfirmuar 16 raste pozitive. 9 raste janë në Tiranë, 1 rast është në Shkodër, 5 raste në Kruj dhe 1 rast në Berat. Deri në këto momente, janë testuar 8.028 raste të dyshuar, prej cilve janë konfirmuar COVID pozitiv, 766 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 24 pacienti janë shtuar listës së të shëruarve dhe kjo listë ka shkuar në këto momente 455 raste. Nga 281 pacientët aktiv me COVID-19, vetëm 10% janë të shtruar në spitalet COVID-1 dhe COVID-2. 90% e tyre asimptomatik apo me simptomatik të lehtë i monitorohen nga mjekët e familjes. Deri tani 30 qytetar kanë humbur betejën me COVID pavarësisht përpjekjeve maksimale nga personeli shëndetësor. Në spitalin infektiv aktualisht janë të shtruar 27 pacientë, 6 prej cilëve janë në terapi intensive. Mes të shtruarve në spitalin infektiv janë edhe 3 qytetar shqiptar, pjesë e misionit të Kforit, pozitiv me COVID-19, rastet importuara nga Kosova. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi aktualisht janë 6 pacientë të shtruar, 2 prej cilëve janë në terapi intensive në gjendje të rënduar. Në të dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2 në total janë 33 pacientë. Pavarësisht luhatjeve të dhënave ditore, situata vazhdon të jetë e kontrolluar. Tregues në këtë situatë është numri i qëndrueshëm i shtrimeve në spital dhe i pacientëve të cilët kërkojnë terapi intensive. Që kjo situatë të vazhdojë e tillë e kontrolluar edhe në kushtet e lehtësimit të masave, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve të respektojnë masat e marra dhe t'i respektojnë maksimalisht ato duke ndjekur distancimin fizik dhe masat e higjienës personale. Këto masa duhet të respektojnë dhe brenda rrethëve familjare duke mos kryer lëvizje tek njëri tjetri, duke eliminuar ato. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID, ju lutemi telefononi numrin e urgjencës 127. Nëse keni pyetje apo doni të informoheni për COVID-19, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20.